Un sot në ligjërat në time do bëj përpjekje për të ndarë disa momente lidhje me natën e kadrit, pavarësisht faktit se dietarët, shumica e dietarëve, vetë hadithet e pejgamberit a.s. gjithë një neve ne kam përcjell atë kuptimin, urtësin se nata e kadrit duhet të kërkuar në 10 ditë që në fundit të muajt të madhnueshëm të Ramazanit, me gjithë atë besimtarët, përmes pritshmërive të tyre, përmes duave të tyre, përmes lutjeve të tyre, kryesisht në mënyrë tradicionale e kemi ndërlidur se nata e kadrit është nata e 27 e muajit të madhnueshëm të Ramazanit. Të shpresojmë duat tona, lutjet tona, pritshmëritë tona, por të sigurt që në këtë 10 ditë që tonë të këtij muaji të madhnueshëm të Ramazanit, të cilin ne po e kalojmë me gjërueshëm dhe me përplot ibadete, të kemi shtuar edhe atë sensin e veprimit, sensin e përkushtimit tonë në këtë fe gjatë këtyre 10 ditëve. Kur thuhet për natën e kadrit, të gjithë ne pajtohemi se përcaktimin e saj më të mirë e bën vet ajeti kuranor dhe vet sureja e zbritur për hir të kësaj nate. Dhe ajo sure e mban emrin e kadrit. Kadr ka disa kuptime. Kuptimet përsore të natës së kadrit, duke mos u ndalë që në mënyrë të gjërë të bëj zbërthimin e fjalës kadr, por do jap disa kuptime të cilat janë porositë kryesore. Kadr e ka kuptimin e vlerës, diçka që çmohet, diçka që vlerësohet lart, diçka e cila mund të llogaritet shumë e rëndësishme dhe shumë me vlerë për besimtarin. Por pos kësaj e ka marrjen e vendimit, apo përcaktimet, caktimet të cilat ndodhin. Dhe kështu me radhë janë kuptimet kryesore të kësaj nate, për të cilën besoj se secili besimtar është dhe besimtare jemi të vetëdijshëm të gjithë ne bashkërisht për t'i dhënë esencën dhe për të arritur kuptimin e porosisë së kësaj nate, e cila është gjithsesi shumë madhështore brenda vetes. Por edhe vetë ajetet kuranore të kësaj sures, sures Kadr, gjithsesi që e paralajmërojnë atë llogaridhënien dhe llogaribërjen që besimtari e çmon në vlerësimet e tija, në përkushtimet e tija dhe në mënyrën e veprimit të tij brenda kësaj feje. Dhe atje thuhet se karakteristika kryesore e kësaj nate është inna enzelnahu fi lejlatil kadr. Allahu fuqiplot thotë se kjo natë vlerën e saj e arrin vetëm për faktin që ne e zbritëm atë, e ka për qëllim Kur'anin famëlart në këtë natë. Dhe për hir të kësaj zbritjeje të Kur'anit famëlart në këtë natë, Allahu Xhërshanuhu në mënyrë simbolike, por edhe kuptimore, tregon që kësaj nate, vetëm për faktin që pranoi apo i ndodhi që të zbres Kur'anin famëlart brenda saj, ja kemi rritur vlerën sa 1000 muaj. Dhe këtu mendoj që është ndoshta esenca kryesore e porosis, e cila mund të duke të jetë motivuese, shumë shpresdhënëse, shumë e rëndësishme për jetën e besimtarit për të kuptuar rëndësin e saj. Sepse Allahu Xhërshanuhu si kur dëshiron të na thotë neve, nëse unë një nate vetëm për hir të asaj që ka zbritur në të Kurani famëlart, e kam vlerësuar më shumë se një muaj, si një jetë e tërë e një njeriu, atëherë mund të paramendoni ju se si besimtar, të cilëve ju ndodhen që t'ju zbres Kurani famëlart në mendjet e juaja, në shpirtin tuaj, këto fjalë të porosit e këtyre fjalëve të zbutin zemrat të juaja, këto porosit e këtyre fjalë të shtojnë imanin tuaj, këto porosit e këtyre fjalëve kuranore të arrijnë që të përforcojnë karakterin tuaj dhe ndërgjegjen tuaj. Atëherë me siguri, nëse ne ja kemi rritur vlerën një nate sa 1000 muaj, me siguri që vlera e besimtarit dhe e njerit i cili i pranon këto të vërteta është e përtej kësaj. Dhe kjo është ajo pika motivuese të cilës unë them se ne si besimtar në përgjithsi duhet të referohemi dhe duhet të jemi të vëmendshëm se cilët janë përfitimet tona nga këj aspekt. Për atë arsye, ardhja e Kuranit është e storje në vete dhe është pika më e rëndësishme për njerëzimin. Është ai ndryçuesi më i madh i njerëzimit. E keni parasysh, njerit, sot, besimtarit, neve, të gjithve, ne ka hije që t'jemi si kur hana. Pse e përmendi si kur hana? Për arsye se, nëse e shifni, hana në vetë vete nuk ndryqon. Nuk ka dritë, nuk ka nur hana. Por,
për arsye se është e dëgjueshme dhe i pranon valët, apo i pranon ato shkëndijat të cilat i vinë prej diellit dhe të njëjtat i akumulon brenda vetes, shumë mirë e dim dhe e vërejmë bukur mirë se në munges të diellit neve në ndryqon hana. E njëjta gjë dhe e njëjta porosi për mendimin tim është edhe për secilin besimtar, për secilin musliman, i cili tregon gatishmëri që nurin, dritën, shkëlqimin i cili përcjellet përmes ajeteve të Kur'anit familjar, secili besimtar ka mundësi ta kuptojë se nëse ne i pranojmë ato, nëse ne jemi të dëgjueshëm, nëse ne jemi të kuptueshëm dhe kemi durim dhe kemi gatishmëri që në mënyrë aktive të participojmë brenda tyre, atëherë me siguri që edhe ne do pajisemi me atë nurin e Kur'anit famlart, me atë dritën e cila do shkëlqej dhe do ndryqoj fytyrat e besimtarëve, do ndryqoj karakteret e tyre, do ndryqoj personalitetet e tyre, do të jemi më të formësuar, do të jemi më të vendosur, do të jemi më të përpikt në gjëra, do të jemi shumë më parimor në momentin që ne kemi lejuar dhe i kemi mundësuar porosive të ajetit kuranor që të na bartin neve në jetën. Diçka mos harojmë. Kurani familjar tonë është shumë i rëndësishëm për secilin besimtar, edhe nga prizmi i asaj që çdo një besimtar i cili e tregon këtë gatishmërinë, të themi që të bëhet nxënës i Kuranit, ose me terminologjinë e profesioneve, artizanateve, ai që pranon që të bëhet qirak i Kuranit familjar, atëherë do të ditur se ai nesër që është bërë nxënës sot do të jetë nesër profesor i dynjas. Ai që sot është bërë qirak i Kuranit, nesër do të jetë ustahi i dynjas. Për arsye se potenciali, energjia, vendosmëria, urtësitë, mençuritë, të cilat i bart me vete Kurani famlart, gjithsesi që duhet ta pranojmë se ai vazhdon të zbus zemrat e njerëzve. Ai vazhdon të jetë inspiruesi më i madh në historinë e njerëzimit. Ai vazhdon të jetë motivuesi dhe përkrahësi, mbështetësi më i fuqishëm për secili njeri i cili e ka treguar këtë gatishmëri që të jetë nxënës i tij, ta dëgjojmë me vëmendje, ta kuptojmë në esencë. Ardhja e Kuranit famlart nuk është vetëm në formatin për ta lexuar, por është në formatin për ta kuptuar. Dhe ky segment apo këti segmenti duhet dhënë rëndësinë më të madhe që ne si besimtar duhet t'ia përkushtojmë. Për atë arsye them që qëndrimi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në shpellën Hira ishte i momenti vendimtar i cili çfarë them momenti vendimtar, ne të gjithë dimë se nëse është nata e Kadrit, natë e marrjes së vendimeve, natë e përcaktimit, natë e caktimit se çka do të ndodhë brenda vitit, atëherë është shumë e qartë që besimtari duhet të kuptojë se qëndrimet me net të tëra, me orë të tëra, me vite të tëra të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ishte përcaktimi i tij për ta pranuar shpalljen. Ishte ai momenti edhe pasi erdhi shpallja kur shkoi bashkë me Hatixhen tek Vereka ibn Nawfel, te ardhi te xhaxhaji i Hatixhes radiallahu anha, ai tregoi thashif, kjo punë dhe kjo mision tha është i shtrenjtë. Kjo mision tha, do të thonë e kishte për qëllim pejgamberllëkuit profet, apo të qenurit profet nga ana jote do të ketë kosto, do të kushtoj, do të jetë i vështirë, do të jetë për plot peripeci, për plot apo mundime, tortura, nënçmime, largime, dëbime, bojkote, të gjitha format do kesh mundësi të i përjetosh brenda kësaj periude. Por e rëndësishme është çfarë qëndrimi ti do të marrësh. Dhe vendimin, shikni kadër, vendimin që pejgamberi Allahut e mori ishte në favor të shpalljes. Ai tha, unë jam i gatshëm që çdo gjë të sakrifikoj për hir të kësaj të vërtete, për hir të kësaj urtësie për të cilën Allahu fuqiplot e ka patë arsyeshme që unë të jem i zgjedhur i tij, unë të jem profeti i fundit i tij. Edhe unë them se nata e Kadrit për secilin prej nesh, prej besimtarve, është ai momenti vendimtar dhe më kyç në të cilin ne duhet të marrim një vendim se a do të vendosim të jetojmë si musliman. A do të vendosim dhe a do të marrëm vendime dhe a do të jenë përcaktimet tona përfundimtare në favor të jetuarit si musliman, në favor të qenurit përparimtar, në favor të atyre të cilët do të japin rëndësi detyrisë dhe njohurive, leximit, përkushtimit, vendosmërisë
apo marrje së vendimeve të rëndësishme në jetën e njerëzve, për mendimin tim është përgatitja më e madhe e tyre të cilën mund t'ja bëjnë vetes. Nata e kadrit të ndëruar vlezër dhe të ndëruara motra, nuk duhet të kuptuar vetëm si segment të cilin ne tradicionalisht e kemi kultivuar. Ka një botë kuptim edhe në mesin e besimtarëve të cilë, për të cilët them se më të vërtet duhet të jetë e mëkatshme, duhet të jetë shumë e gjymt, apo shumë e grimcuar, shumë e të huajsuar nga e vërteta esenciale që e bartë nata e kadrit. Shumë njerëz e kanë krijuar atë opinionin sikur nata e kadrit të jetë një natë sikur që është jackpoti, apo sikur që kanë qenë tombollat, sikur që me qenë levatriqia, apo makina e teshave, ose makina e enve. Dhe njerëzit mendojnë se përmes kalimit, përmes asaj levatriqe, ose asaj makinës së pastrimit, njerëzit mendojnë se atë që e kam bërë brenda 354 ditve, për arsye se ne e matim vitin, apo viti kalendarik me kalendarin lunar, dhe tot të hënës, që numron 355 ditë në vit, dhe njëri i cili 354 dit i ka kaluar apo në ahengje, në shpërfilje, në pavëmendje, në pakujdes, në mëkate, ndoshta mendon se brenda një nate e ka mundësin që si jackpot t'i pastroj të gjitha mëkatet e tia brenda viti. Për mendimin tim, nuk është ki kuptimi i drejtë dhe nuk është pritshmëria e drejtë e besimtarve. Ne pajtohemi se kjo natë ka një simbolik të rëndësishme kur është një pyetje jeta e besimtarit dhe se cili prej nesh na jep atë porosin, shih besimtari dashur, edhe nëse je në oqeanin e gjunaheve, në oqeanin e mëkateve, atëherë mundohu të ndërtosh ishullin tënd të sevapit. Edhe unë them se ky është ai momenti kyç që edhe nëse ne jetën tonë kemi marrë dhe kemi parë të errët, është momenti që t'i japëm një dritë, një shkëndijë të parën të cilën duhet të përcjellim brenda porosive të ajeteve kuranore. Për atë arsye thash, inna enzelnahu fi lejlatil kadr. Nata e kadrit është ajo që ne e zbritëm Kur'anin, i cili do i ndriçoj jetët e njerëzve. Apo do i çliroj njerëzit nga kthetrat e robërisë, nga kthetrat e racizmit, nga kthetrat e atyre njerëzve të cilët vlerën e përkushtojnë dhe e vendosin në lëkurë dhe në ngjyrën e lëkurës, e jo në ngjyrën e shpirtit. Ato që e favorizon Kurani është ngjyra e shpirtit, pa më dyshje. Parë nga segmenti, unë gjithmonë jam referuar, për mua është shumë e rëndësishme i momenti kur Muhammed Aliu, boksieri më i famshëm i tërë historisë së njerëzimit, kur ka qenë pranë Qabes dhe i ka shkruar letër mësuesit të tij, apo Malcolm X-it, dhe atë i thotë se atij që u bë shkaktar për ta pranuar Islamin, i thotë asnjëherë në jetë nuk jam ndier më i barabart se sa këtu. Asnjë nuk më sheh me syrin e zesakut. Asnjë nuk më sheh me syrin e të qenurit të nënçmuar. Askush nuk më thot dil prapa, shko andej se kin vend të është vetëm për të bardhët, ose vetëm për esmerat, ose vetëm për të verdhët. Për atë arsye them që ndryqimin kuranor, të cilin besimtarit ia përcjell fjalët e Allahut xhershanu, është ajo esenciale, është ajo kuptimorja. Nëse ne ndalemi dhe për të analizuar se në çka krejtë ne bashkarisht e kemi shëndruar Kur'anin famlar. Ne kemi shëndruar Kur'anin në një libër që lexohet më shumë, që lexohet më shumë në botë, por që kuptohet më pak. Ne Kur'anin famlar të kemi shëndruar në barnatore, në farmakologji, e keni parasysh fabrikë ilaçeve, dhe ne kemi ndërtuar pritshmëri të gabuara se ai Kur'an na shoron për çdo një smundje. Ai Kur'an na shoron nëse ne ja hapim zemrën atij. Ai Kur'an na shoron nëse ne e hapim mendjen tonë që fjalët dhe porositë e tij të deportojnë brendin tonë dhe të na bëjnë si besimtar më të përgatitur. Për atë arsye them që këto pikpamje janë ato të cilët i japin atë vlerën, atë margaritarin, atë gurin më të çmuar të porosisë së Allahut fuqiplot. Dhe jo rastësisht Allahu pyet: "U ma edrake ma lejlatul kadr?" E çka din ti se ç'është vlera dhe apo ajo grada e lartë e kësaj nate? I drejtohet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe pastaj vjen ajo fjalia madhështore: "Lejlatul kadri khairum min alfi shahr."
nata e kadrit është më me vlerë se sa 1000 muaj. Një jetë njeriu, por qëllimi nuk e ka që dikush që tër jetën e ti nuk ka bërë asgjë dhe për një natë mendon se do e ndryqoj krejt çështjet, për mendimin tim është ai versioni i tombollës, versioni i jackpotit, versioni i lotarive që me fat të vinë. Mirë po, Islami nga njeriu kërkon përkushtimin e tij, kontinuitetin e tij, vijueshmërinë e tij të rregullt, pa shkëputje. Po, është e vërtet. Ati të cilit i ka zbrit dhe i ka ardhë Kurani famlar dhe ajo është i vetishëm për faktin që i ka zbritur Kurani, një nat e këti besimtari është sa 1000 muaj. Kjo është mëse e vërtet. Por ati që i ka pranu këtë vërtet dhe ajo i cili ka gatishmëri që të sakrifikohet në këtë drejtim. Por, është edhe mëse e vërtet se një jet e njeriu të cila ka kalu pa Kurani, pa namaz, pa adhurim, pa zekjat, pa agjerim, pa përkushtim dhe Allahot, nuk e ka vlerën asa një nat, sa një nat. E keni parasysh, flasëm për 1000 dite dhe net të kaluara për imrin e një njeriut, jetën e njeriut, por nësa ato kalojnë pa Kuranin famlart, nuk e kanë vlerën as të një natë. Në të kundërtën, një natë e besimtarit, e muslimanit të sinqert, e kap vlerën e 1000 muajve. Kjo është motivimi dhe inspirimi për të cilin Allahu Xhershanu u besimtarve, ju e keni dëgjuar edhe atë storjen, atë ngjarjen, kur erdhi dikush prej ashabëve dhe i tha se ne kemi dëgjuar se te Beni Israilit, te hebrejnjët, ka ndodhur që një grup i atyre njerëzve në rrugë të Allahut kanë luftuar dhe kanë bërë përpjekjet e tyre 83 vjet. Një jetë të tërë, e ne s'kemi aqë jetë të gjatë për të mund të kontribuim në këtë drejtim. Dhe thuat se një ndër arsyet e zbritjes e këtia jeti që besimtarët mos të shprohen, është edhe kjo. Një natë e besimtarit është e sa 1000 muaj. Për atë arsyet them se mënyra më e dukur që ne duhet të kalojmë brenda kësaj nate, ju keni dëgjuar se njerëzit pyesin çka të bëjnë në këtë natë. Të fali namaz, sa rekate, 100, 300, 500, nuk e di. Njerëz ka të cilët thonë se të bëj dhikr, subhanallah, la ilaha illallah. Njerëz të cilët thonë se të heqim salavate. Po, krejt këto janë të qëlluara dhe askush nuk e mohon faktin e dobisë salavatit, dobisë dhikrit, apo të përmendurit Allahut, dobisë faljes e namazit, qoftë namazeve, na file qoftë namazeve kazat të cilët njerëzit mund t'i falin, por mos harojmë. Më e rëndësishme se krejt këto është muslimani të marë vendim dhe t'ja japë fjallën Allahut se pri sonte ose pri kësaj nate e të tje do jem në shërbim të islamit, do jem në shërbim të fes. Dhe versioni më i miri mund shëmosh që në vend të 200 reqateve t'i falish 2 reqate me gjithë zemër, me gjithë shpirt. Kjo është porosia më e madhe dhe vlerën më të mirë të mundshme që njeriu mund t'ja japë kësaj nate. Ky është segmenti kryesor brenda të cilit besimtari duhet të lëviz dhe duhet të jeti përqendruar. Për atë arsye them se nëse ne jemi të interesuar që një nat e jonë të ketë vlerën e 1000 muajve, vëllezër besimtar, motra besimtare, gjithë ju rini dhe fëmijë të cilët e dëgjojmë këtë ligjërat, duhet të marrëm vendimin dhe nata e kadrit është nata e marrjes së vendimit, nata e përcaktimeve tona për të qenë në favor të jetës fetare si të tillë. Për atë arsye them që ndoshta e keni parë kur Hazreti Aisha e pyeti pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, tha: "O i dërguari i Allahut, çka duhet të bëj në natën e kadrit?" Ai tha: "Vetëm një lutje." Nuk përmendi pejgamberi sa fal kaq rekat, plus asaj tek ne më dhim se në disa besimtarë dhe disa besimtare, sepse në një rekat thonë të këndoj 7 herë kul vallahi, 10 herë inatainën, 15 herë këtë, e çka do bësh, a do falesh apo do i numërosh numrat e atyre sureve të cilat je duke i lexuar? Për atë arsye përmenda, më mirë është dy rekat me i falë në shenjë falendrimi që Allahu ta ka mundësuar të mbrinjësh natën e kadrit dhe të marrësh vendimin dhe të bësh lutjen, lutjen të cilën pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ia mësoi Hazreti Aishës. Dhe ajo lutje është kjo, shumë e shkurt, shumë e thjesht dhe është vepra më e mirë që mund të bëj besimtari në këtë natë.
Allahumma inneke afuvun kerimun të hibbu l'afve fa'fu anni. Nuk do të thotë se gjdo kush mund të mësoj arabisht, në gjuhën shqipe. Allahumma inneke afuvun kerimun, o Zot, ti më të vërtet je falës. O Zot, ti më të vërtet je falës dhe je falës mirëbërës. Të hibbu l'afve, ti e donë faljen. Fa'fu anni, më falë mua. Tre fjalë, o Zot, ti je falës, e donë faljen, më falë mua. Krejt lutja dhe përkushtimi më i sinqert dhe më i bukur i besimtarit që mund të bëj brenda kësaj nate, është këtu që ndron. Madhështia e kësaj, jo rastësisht përmenda në fillim. Nuk është e rëndësishme fakti se sot besimtarët, muslimanët, e lexojnë më së shumti Kur'anin famlar. Por fatkeqësia që ndronë se më pak muslimanët e kuptojnë Kur'anin famlar. Ne duhet të ndryshojmë këtë relacion. Dhe ju e dini mirë në surën Furkan është ajeti 30, ku është e vetëm një ankes. Një ankes ka pejgamberi alayhis salam në relacion me umetin e tij dhe atë vetëm në ankes Kur'anin e përcjell neve. Thotë, wa qala ar-rasulu, ja rabbi, inne kaumit të khadhe hadhe l-Kur'ane mahgjura. Kur pengamberi thot ju dritu, Allah të tha, o Zotë im, me të vërtet populli im, umeti im, e ka brektis Kur'anin. Mahgjura do thot, ata kanë ik në një dritim dhe ai kanë gjel në një dritim tjetër. Ramazani vlerën e ka vetëm për faktin se brenda ati muaj zbriti Kur'ani. Nata e kadrit vlerën e ka vetëm për arsye se zbriti Kur'ani brenda asaj nate. Muslimoni e ka vlerën vetëm për arsye se në natën e kadrit e merë vendimin e duhur për të qenë besimtar, i përparuar, i vëmendshëm, i devotshëm, i drejt, i sinqert, raporte, relacione me njerëzit, komunikim të këndshëm, veprim me komshit, ashtu si që duhet. Ki është tipi dhe ki është tipari që sot në botën postmoderne kërkohet. Atë që bote e kanë ashkalu dhe neglizhu, muslimanët e kanë aftësinë dhe prirjen për të zhvilluar dhe për të kultivuar formën më të mirë. Tal gadale po e përfundoj ligjëratën time. E dini mirë, apo Lejlatul Qadri khairu min elfi shahr, të nazzalu l-melaikatu war-ruhu fiha bi'idhni rabbihim min kulli amr, selamun hiya hatta matla'il fajr. Në atë natë, thotë Allahu Gjeshanu, ne i dërgojmë melekët, zbresin melekët, mirë, unë gjithmonë e kam menduar, a thua valë, kur vinë me leket, që do shohën në mesin e muslimanëve? Sa përparime kemi bë, sa zbulime kemi bë, sa mardhënjë ndër njerëzore kemi reguluar, sa konflikte kemi zgjedhur, sa defekte kemi përmirësuar, sa mëkate kemi falur, sa gabime dhe sa borgje njerëzve ju kemi mundësuar që të kalojnë për mes nesh, cilin pjesë do e shohën? Të përparimit apo të ngecjes, të avansimit apo të dekadencës. Kam frikë se ajo ardhje me lekve, kam frikë, mos valë, nuk kemi qëfar t'ju prezentojmë atyre. Me cilën pikë ne, si umeti për nga mberit a.s. do mburemi në këtë natë kadri në të cilën ne e presim ardhje në me lekve, për të parë përparimin e muslimanve prej vitit kaluar. Sepse Kurani është ai që thash në vijimsi, në kontinuitet, kërkon prej muslimanve që dita ditës të përmirsojnë diçka nga jetët e tyre dhe të pasurojnë atë fetarin e tyre të cilën e kanë të përkushtuar dhe Allahu Gjershanu. Përëndaj, që mos ndihen keq me lekët në raport me ne, është e rëndësishme, nëse deri sot nuk e kemi marë vendimin e duhur, sonte le ta marëm vendimin përfundimtar, se ne nuk do të jemi musliman vetëm të një nate, por do të jemi musliman të një ymri, të një jetë të tërë. Dhe në momentin që do vendosim që Kurani të ketë zbritur dhe të jetë shpallur në shpirtin, në zemrën, në mendjen e secilit besimtar, të jemi të sigurt që atëherë një natë e jona do të vlejë sa njëmi muaj. E tani llogarit mund t'i bëj secili prej nesh. Me njimi i muaj, parafërsisht llogarit janë se ka 730.000 orë të kaluara në ibadet, në adorim, në përkushtim. Kjo është islami cili e përkra dhe jep
atë shpresën, ja rrit motivimin, ja ngrit nivelin e inspirimit se cilin besimtar për të kuptuar dhe për të qenë sa më shumë falendërues për këto nimete dhe për këto mirësi të cilat Allah fuqiplot na i ka falë si të tila. Për atë arsye, duke e mbyllë ligjëratën time të sonqme, të ndarë bashkërisht me ju, shpresoj që letjet nata e marjes së vendimeve tona, letjet nata e marjes së vendimeve të çmuara me vlerë, kadër, t'japim vlerë dhe t'japim rëndësi asaj që ne bëjmë brenda kësaj nate. Dhe dhash Zoti që ki vendimi marë i joni sonqme të jetë ai cili do na ndryqoj në jetën tonë në përgjithësi. Edhe njerë, në qoftë për hajër nata e kadrit, dhash Zoti që ta kemi kaluar ashtu si duhet për mes asaj lutjes kryesore, për mes leximit të Koranit, duke kuptuar porosin të cilën e kemi brenda atyre fjalëve. Ju falenderoj edhe njerë për gatishmërinë dhe për vëmendjen, Allahu qoftë razi dhe Allahu na shpërbleft të gjithëve. Lillahi fatiha.